Për ajo ku, me ndryshu 23, edhe 24. A, është e sigur? Po jo, kjo është e nuk është e sigur. Arbona e kemi po që është një mandalja. Kom, nëse... Gjykimin tem mund me qenë një lejon, lapsus që mediat e kanë... Nëse... E kanë proklamu shumë, për shkak se jo. Kur ndryshon viti, i bie që lojtari mundet me pas drejt mu. Po, Alban? Po flas me kompetencë, por ato që kemi po dhe lexu. Para se me shku në Ballkani, ka luaj 2-3 ndeshje për ekipin ku ka qenë më përpara. Dhe pikrisht ajo i ka shkaktu problemet që me zgjedh tash ekipin e tretë në këtë sezon, sepse rregullat e thojnë shumë qartë se nuk guxon me luajt më shumë se me dy skuadra në një edicion nga Rus, 2023 në këtë rast, 24. Dhe këtu drita e ka bën një gabim, domethënë amatoresk, nëse ka menduar që do ta zhvillon ky djalosh takimet edhe pjesën e dytë të kampionatit 23-24. Dhe çka ndodh? Tash ai është lojtari i tyre, dhe ata mund të presin të punojnë me to, por në edicionin e ardhshëm, 24-25, mund të inkuadrojnë ekip. Dhe këtu ka psu, do më thonë, kompetit. Ndërhyrja jo të, ti në jepë një kronologi që në edhim. Po, ndërhyrja jo të po qa ishte? Me të tregu ty që nuk ka hamendje këtu që shedhati, që jo kështu, po të tregojt shumë qartë. Nuk ka hamendje, nuk ka të drejt me lujtë. Nëse lejtarin që alë, ka të drejt me lujtë. Pse është ajnë Antalja Tushis me... Jo, s'ka lidhje, nuk ka lidhje, ajë punën, sa jo pjesë e dritës, edhe në bitën 24-25, ajë duhet me ndajt atë. Ajde, Kastriot, po du me dhejt e me të asharu ty që s'ka mendje. Kjo përshpjegon regullën në nësak nuk e di, Alboni për të regullën... Ka ledzu, Alboni, regullën prej medjave, nuk e ka ledzu regullën prej FIFA-s. Edhe unë në thash që e kumë ledzu prej FIFA-s, se ti se ju referove. Edhe 24, thash, kanë shk rutash gjithë, edhe 23, 24, po, pra, po, nuk po, a tha që që kom ledzu unë. Okej, veç pak, 23, ajde që për shtjeloj mune ti, 23, 24, a është një edicion? Pardon, pra, po jo, a është një edicion, po të pysë, nëse banë. Po të regoj, pra, se ka interpretim. Jo, okej, që po interpretim, si pas ti, që është ka drejt, mund zonë ndryshe edicion tjetër, nëse... Që unë, për shamull, se unë nuk jem jurist, unë e kom pyt një jurist që merët me rastet e gjykatave në kas, me gjykatën sportive. Okej, që është ditë, tonën, ma bjen një, ma qënë një faksimile të asoj mënyrës interpretimit, që është bërë? Po danë, vishët një javë. Tonën, do me thonë... Presim sot një javë ta unë. Nuk mundet me ta dhonë dikush ty për... Më normal. Se ti ja u bën pyetjen që tash dhe me ta këtë i përgjigjen. A e të kuptu. Kështu që deri me 31 djetor, deri me 31 janar, na e marim vesh. Në gjykimin tem, s'ka pas në i rast si kur kë, te futboli Kosovës, mirë po onë mendoj që kur një vit ndryshohet, regulli nuk mundet me konë sezonal. Sepse ideja për cilin e ka ndalua ta, ka qenë që i njëti lejtar për mrena afatit verës mos me nërru ma shumë se dyherë. Jo, edhe janari. A mundot mu bërë një farë dhe klauzullë në azim me liru? Jo, jo, është mërënda një edicioni. Nëse egzistën... Prap nuk ka drejt. Si pas interpretimi tim është mërënda një edicioni. Okej, ta presmi të ke fundit 31 janari, është data fundit kërë e registran ose jo. Ajo është zyrtarja që asi. Po në bazë të një informatav që i kemi, ku jemi sot dhe ku... Ideja është mënyra interpretimit që ja bënë ti, në zire balkonin me një pozicion që unë se besoj që ka ndodhë ashtu, prandaj e kom me bindje si edhe balkoni edhe drita, kanë me punu për me regullu si... Këtu mas shështë edhe... Këtu është problemi që mas shumë t'ju mblojtari, se nuk ku pas lojtari dhe drita. Balkonin që... Du t'mja gjithë një farë mundësie lojtari që... Shumë balkonit si interesën kjo... Balkonit që nuk interesën balkonit, shumë gjatë... Nuk logarit këtë lojtar... Vesh po du me diskutu njësë... Du t'mi interesu balkonit së është qështja e lojtari... Jo, jo, me të balkoni atë. O, Arsim, veç pak, balkoni e ka pas një kontrat me lojtarin fjallë, që li në dash me pagu në mujtë, apo, pak mujore, e ka pas të arsyshme që nuk logarit për sezonen pranverës në tokë. Edhe ka lyb dikush me marë, ka kontaktu Malisheva, ka kontaktu Prishtina. Pa, e ka dit balkoni që s'ka drejt kjo me shumë. A banë veç të kry. Nuk e ka marë as Prishtina, nuk e ka marë as Malisheva. Do më dhe ato dy zyrtaret aty në dy... Qyshe zbuloj Malisheva? Po është profesionalizmi tyne, do më dohë klub profesional. Ashtë ta i ka të regu. Edhe Malisheva këtu ka të regu afsit e veta. Unë e kam informacione që Malisheva pasi ka kontaktu nuk ka dosh me morë. Arsim, unë e përdu me... Në gjashëm edhe Prishtina. Edhe Prishtina. Në gjashëm edhe Prishtina, te Prishtina thuët se ka ndonë. Ndërka është drita,
Po, ky lojtar mund të luaj nga viti 2024-25 tek drita. Unë nuk e di sa vjet ka. Kanë qenë se është ky versioni i Taulantit. Atëherë ka të drejtë luaj për dritën. Po i bie që Malisheva Prishtina. Po kanë psu. Po. Jo, jo, para punë se po flasim ne me dy klubeve që nuk e dim. Prishtina nuk ka po ka pas takim për çështje dhe rroge ka shumë më së mëro dakord me. Për Malisheven jam i sigurt. Unë vetëm për këtë, po. Dalle, se... për Malisheven jam i sigur që ka ik dorë për këtë punë. Unë nuk flasë... Kanë mujtë mja huqë, unë personalisht nuk... Okej, okay, për du me flasë pe i kondit e. Unë nuk flasë asë njerë me siguri, se në rrasë se Malisheve e paska ditë këtoj, i bjenë me nën kuptu që edhe balkoni ka ditë. Unë së për du me besu, që balkoni e ka ditë edhe ka spekulu. Ja, nuk mund është me forë ashtu se unë i njofë ata njerës të balkoni edhe i vlerësoj shumë. Jo, marë për profesionalisht që ata qesin një malë që të smunët me përdojë. Sepse balkoni, kure ka morë monë, a i ne ka morë me qëllimin me zhvillu si futbolist. Edhe një klub serios, si balkoni, nuk e trajtë.